Assalamu alaikum wa rahmetullah. Kjo është gjumaja e fundit e muajit Ramazanit. Vllai nderuar, nëse në asnjë gjuma nuk ke shkuar në xhami, të këshilloj që sot të shkosh në xhami. Është gjumaja e fundit. Shfrytëzoje këtë shans. Pendohu dhe kthehu tek Zoti i Gjatësisë. Allahu i lartësuar i do ata që pendohen. Zoti i Gjatësisë i do ata që reflektojnë, ndryshojnë. Afrohen tek Zoti i Gjatësisë. Prandaj, afrohu tek Allahu i lartësuar, duke ju bindur urdhrave të Tij. Zoti i Gjatësisë na ka urdhëruar në Kur'an që kur të dëgjojmë thirrjen për namazin e xumas, ti përgjigjemi pra ezanit. Prandaj, përgjigju thirrjes. Shko në xhami, vëre ballin në sejdë për Zotin e Gjatësisë. Sepse Allahu i lartësuar, nëse ne i bindemi atij, i zbatojmë urdhrat e Tij, na jep mirësi si në këtë botë dhe në botën tjetër. Elus Allahun e lartësuar që të na bëj prej atyre që pendohen, reflektojnë, ndryshojnë dhe afrohen tek Allahu i lartësuar.